unë them që ky projekt politik, edhe në kuadër të propagandës elektorale, ndoshta i nxituar në kontekstin politik që ne ndodhemi, nuk do të ketë asnjë efekt pak të nderi në periudhën zgjedhore dhe pas periudhës zgjedhore. Ky është kot, nuk do sjelli asnjë efekt të korrupsioni. Do të jetë një dokument që do duhet mbase për mbaruar screeningun etj. Unë them që lufta ndaj korrupsionit duhet të ishte bërë prioritet kombëtar vite më parë. Po dakord, po, ka gjithmonë një piknisje. Patjetër, dhe duhet lidhur edhe me një mendësi, me një mendësi të re për trajtimin e parlamentit së pari, por njëkohësisht dhe për rritjen dhe kontrollin e rolit të parlamentit. Sot institucioni të cilët kanë më pak besim qytetarët është parlamenti, sepse parlamenti e ka humbur funksionin e tij mbikëqyrës dhe kontrollues ndaj qeverisë. Dhe nuk besoj që me një rezolutë të tillë së pari dhe së dyti me një komision i cili mund të drejtohet po nga majoranca, do të kemi më shumë kontroll ndaj qeverisë përsa i përket luftës ndaj korrupsionit. A keni ju ndonjë dyshim si zoti Basha apo si ndonjë zë tjetër që brenda kësaj projekti rezolute për antikorrupsionin në ato detajet që në fakt janë ende shumë të paqarta si do të funksionojë, çfarë do të prekë etj. Mund të sunoj puna e SPAK-ut? Unë ndoshta nuk bën lajm kur flet një deputete dhe kur i ngresh shqetësimet, po këtë shqetësime ka mbërritur 4 muaj më parë, në fakt, kur nuk kish folur askush, shqetësimi përsa i përket SPAK-ut, projekt rezolute e Partisë Socialiste kishte një formë tjetër, dhe të paktën ajo që ishte ndarë me partnerët kishte një formë tjetër, tashmë është rishikuar dhe është reformatuar, me insistimin e partnerve është insistuar që pjesa e drejtësisë të mos preket, por ne akoma nuk e kemi të qartë se si do të funksionoj ky komision. Jonida, unë besoj që gjithmonë propozitën është më mirë që të jetë pjesë sa mos jetë. Ne kemi provuar se çfarë ndodh kur opozita nuk është pjesë. E kemi provuar në zgjedhje, e kemi provuar jashtë parlamentit, e kemi provuar në komisione. Për këtë arsye unë insistoj që ne së pari duhet të kemi një qartësi për mënyrën se si do të funksionojë ky komision, dhe së dyti duhet kemi parasysh që gjërat që bëhen thjesht për fushat dhe elektorale nuk janë të qëndrueshme në kohë. Kështu që ne duhet kujdesemi që çdo gjë që bëhet për procesin e integrimit, të ketë një diskutim të gjerë me shoqërinë civile, të kthehet në një diskutim mbarkombëtar, dhe kjo nuk besoj që mund të ndodhë në 5 muaj të e ardhshëm. Duhet merret më seriozisht se sa kaq, thoni ju. Dhe duhet patjetër që të ketë një diskutim të gjerë njëkohësisht edhe me partnerët.